Ashtu si dikur që Dasma nuk I përkiste vetëm familjes së çiftit dhe miqve të tyre, por ishte festa e të gjithë lagjes, u rikthye pas shumë vitesh Dasma Shkodrane, një trashëgimi të parëve tonë që synon të përcillet edhe brezave të rinj, ajo traditë e bukur e këngëve të kënduara live nga një orkestër e ku programi Dasmës është I punuar në detaje. Me iniciativën e qëndrës rinore Arka dhe të profesor Lorenz Radovanit, për tre orë me rallë publiku shijoi një natë ndryshe në një prej oborreve të shtëpive të vjetra Shkodrane. Këngët e njohjes, ato të fejesës, humorit dhe ceremoniali Dasmës jo vetëm na kthyen pas në kohë, por dëshmuan pasurinë e bukur muzikore që Shkodra ka. Një mramje mjaft ambicioze, po thjesht vërtetës, shumë numra, shumë materiale të traditës hershme, po që do të thoja për një pjesë madhe të këtyne djemve dhe vajza që interpretuan sande. Janë të reja, janë pa njohëra, janë të pa gëlltitura si që duhet. Por, sigurisht kanë pas vëmendje, pasion, dëshirë edhe, në fakt, mesazhi si pas me të shumë I fort, mesazhi është I vendit, është I vlerave për cilën ne shkodan burrimi ka të shumë. Nëse ne I përkasim fushës artit, ja këtu është rasti për të treguar që ne kemi thellësi në kohë, kemi ngjarje artistike, kemi prulluar, poet letrar, kompozitor, muzikë, këngë të zgjedhura jashtëzakonisht të bukura, edhe sigurisht edhe interpretues, performues, këngëtar dhe instrumentist, edhe mendoj që bëm një mix nga të gjitha, kamën e parë do të avem pikërisht në këto argumente, pikërisht në këto materiale, në këtë taban, në këtë traditë, sepse të gjithë duan edhe një huaj që vjen në Shkodër nuk ka nevojë të servirim një këngë amerikane, fjala bia, apo një këngë franceze, ai vjen për të dëgjuar diçka të vendit. Gjithçka ju besua brezit të ri, ata që duhet kujdesen për ta mbajtur gjallë shpirtin artistike, për të mos e humbur këtë dëshmi që brezat e tërë artistësh na e trashëguan. Ishte një eksperiencë shumë e bukur, falenderojmë jashtëzakonisht shumë profesor Lorencin që na dha mundësinë me u bë bashkë. Unë jam shkut pak për muzikë, por ishte pak e vështirë sa mu adaptu edhe për grupin për pjesën e këngëve popullore, kjo ishte ideja. Por mendoj që ja dolmë dhe kena bëj koncert të mirë. Në fakt sonde jam një shumë njërë dhe shumë e plëcume edhe mosh Shkodrane se kur. Edhe realisht ko pas këngë që nuk I kam ditë edhe më duke si kur edhe ko kanë si mësime edhe si shkollë e vogën. Unë kam thonë qish në prova që kur të martohen, unë dhe ta bëj Dasmën kështu. Sepse ishte vërtet e mrekullueshme. Emocionet më të forta në këtë natë ishin për brezin e vjetër të artistëve që ridëgjuan këto perla të këngës. Një punë e tillë nuk është bërë ndryshe pa Lorenz Radovanin. Një mrekulli e muzikës shqiptare, një mrekulli e muzikës shkodrane. Për mua është shumë e veçantë se shoh që Shkodra nuk vdes Shkodra, në Shkodër të nojnë gjithë. Është një mrekulli. Unë kam satisfaction pa përmaqë. Më kanë knaqë. Mbështetës të këti aktiviteti u bën Ministria Kulturës, Delegacioni Bashkimit Europian dhe Code Partners.